Në trotuare ka të vështirë të hip, me që pjerrinat në qytet janë të rralla. Kështu, Faruk Kukaj detyrohet që rrugën ta bëj mes veturave. Me këto vështirësi, ai përballet sa herë del në rrugët e qytetit. Unë kam qenë i diskriminuar pe stresit shoqëris edhe institucioneve që nga dinja deri me tani. Pikrisht për diskriminimin në lëvizje dhe qasje posaçërisht në institucione publike, ai para 3 vjetëve kishte paditur komunën e Prishtinës. Në fund, gjykata vendosi në favor të tij duke e detyruar komunën ta dëmshpërblej Farukun me 5500 euro për cënim të dinjitetit. Jam e bukur me i knatën, pasi që është vërtetua që ka pas diskriminim dhe padia është vërtetua që e baluar dhe e detë. Në fakt, padia është aprovuar pjesërisht, andaj me vendimin nuk është i kënaqur avokati që përfaqëson Farukun. Shuma për 5.500 euro, për cenim të dinjitetit, në emër të cenim të dinjitetit, është shumë e vogël. Kjo shumë nuk matet me cenimin e dinjitetit, uljen që ka posë dhe Faruk me rastet e taktura. Kjo në fakt është padia e parë fituar e këtij lloji. Mirë po të tilla pritet të ushtrohen edhe në komuna tjera nga të tjerë persona me aftësi të kufizuara.